Rikthimi i Egli Takos në shtëpinë e Big Brother VIP Albania nuk ka kaluar pa tensione, sidomos në marrëdhënien e saj me Rozana Radin. Pas hyrjes së dytë, dy banoret vijuan përplasjen edhe jashtë në oborr, ku debati mori tone të forta. Gjithçka nisi kur Rozana i kujtoi Eglit lidhjen e saj me Gjestin, duke thënë se romanca mes tyre kishte filluar që në momentet e para, me Eglin që i qëndronte pas. Situata u ndez edhe më shumë kur Rozana i tha: "Qenke mbushur shumë, çfarë ke parë jashtë?" Egli e pranoi se kishte dalë e mbushur, ndërsa Rozana këmbënguli se ndryshimi i saj nuk kishte lidhje me të. "Po nuk ke ikur e mbushur prej meje, se unë nuk të kam bërë të keqen." Ndërsa debati sa vinte e ashpërsohej, Rozana insinuoi se qëllimi i rikthimit të Eglit ishte pikërisht përballja me të. "Ti qenke kthyer për mua. Paske parë Bigun shumë mirë dhe paske ardhur për Rozin. Hajde për veten tënde. Tani je bërë Egli që kam dashur që në fillim." Përplasja mes tyre vazhdoi me tone të larta, duke treguar se tensionet nuk janë zbutur aspak, pavarësisht largimit dhe rikthimit të Eglit në shtëpi. Situata mbetet e ndezur dhe pritet të shohim nëse kjo përballje do të sjellë një krisje të mëtejshme apo një qartësim mes dy banorëve.